Студеничани і Тіт. Рругове льовізі ульоте чутатарове, шуміца чи й такуам ішін ме маска. Се дуке те ритја е нумрите те инфектуорве на като комуника бор чутатара те тархичен. Ветам дје на Студеничану парачитан 5 расте, дърса соди ньо. Бъет фјаль пър ньо персони цили адресен е банимите ка на като комун, дърса јето на Шкуп. Министри ишен децизи Венко Филипче сот се комунан до тафус на карантин, не се важдон те рите те нумри те инфектуорве ме COVID-19, е диса нга баноре че и пюетам, па и тоен че те изолюхен на сърщ невоја. По зоим, со... Që kam borën veç për halkjeve, thonë që ka, ama sa është e vërteta, sa janë nuk e di numri, sa janë. Duhet më frikë, duhet më rujtë, ndash shtetje që i ka dhe nukëtë, po edhe shëriat i thotë që duhet më rujtë, nëse edhe për para ka pas. Jo, po si të rejtët numri atërë mundët. Po si qytetarat një shpe mundë nëse putë në karantinë komuna ju? Qo sa to e shofen që ka nevojrët, mendëm thonë që gjdo vendim që është, mendëm që është mirë në populatës, une, është mirësallë. Futjen e Studeniçanit në karantin nuk e kundërshtoi as kryetari kësaj komune Azem Sadiki. A i thot se pajtohet me vendimet e ekspertëve, por thot se Studeniçani nuk ka aq numër të madhë të infektuarve. Ne pa qeter jemi që ti përkrajmë gjitha masën mirë, po mendoj se Studeniçani nuk është në atë nivelin e disa komunave që numri ka qenë drastik shumë i madhë. Ne edhe në fillim nuk kemi pasur, po edhe tash këto rastet ju paraqitën, që rasti sotëm dhe me thonë tregon që po bjen në ullje edhe mendoj që nuk do të ketë nevoj. Mirë po kjo do të mvarët edhe nga qytetarët e komunës. Dhe me thonë, nuk mvarët asë prej kryetarit komunës, asë prej institucionet e tjera. Kjo mvarët kryek put prej qytetarëve. Nëse gjithë bashku nuk mobilizohemi që ta luftojmë këtë të keqë, atërë e keqëja do të na godet gjithve. Ndryshe nga fillimi i epidemisë në Studeniçan janë paraqitur gjithsej 15 raste me korona, 13 janë aktive, një person që ka ndërruar jetë dhe një person që jeton në Shkup, por me adresë banimi në Studeniçan. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe bëri të ditur se të gjitha rastet në Çajir dhe Studeniçan janë nga 10 familje. Ngelet në dorë të Komisionit për sëmundje infektive, të cilët deri të njëjtën duhet të sillin vendim nëse duhet të kthehen masat restriktive.